Njerëzit me ADHD e dinë se sa shumë kjo gjendje mund të ndikojë në të gjitha aspektet e jetës së tyre, nga sa mirë ata bëjnë shkollën deri tek marrëdhëniet e tyre. Megjithatë, shumë njerëz me ADHD mund të mos jenë të vetëdijshëm se mund të ndikojnë në zakonet e tyre të ngrënit, të cilat, nëse nuk kontrollohen, mund të ndikojnë përfundimisht në shëndetin e tyre mendor dhe fizik. Disa nga problemet më të zakonshme janë lidhje e tepërt dhe ngrënia e tepërt, çrregullimi obsesiv-kompulsiv, është një fiksim intensiv i aktiviteteve ose interesave të caktuara, por mund të përfshijë dhe zakonet të ngrënit. Kjo do të thotë që shumë njerëz mund të hanë vetëm një ushqim ose vakt të caktuar, derisa të mërziten prej tij e të kalojnë në një ushqim ose vakt tjetër. Disa ekspertë besojnë se njerëzit me ADHD mund të hanë tepër për të kënaqur nevojën e tyre për stimulim. Ngrënia e tepërt mund të ndodhë gjithashtu sepse ADHD e bën të vështirë për njerëzit që të kenë vetë kontroll dhe vetë rregullim, që do të thotë se ata mund të kenë më shumë gjasa të hanë tepër nëse ndihen të trishtuar ose të zemëruar, e mund të mos jetë kaq e lehtë të dallohet kur ata janë plot. Njerëzit me ADHD kanë nivele më të ulta të dopaminës, kështu që ata e kërkojnë atë më shumë. E me qënë se ngrënje e karbohidrateve ultra të përpunuara, si ushqimet e pasura me sheqer, shkakton një shpërthim të dopaminës në tru, kjo mund të jetë arsyeja pse ata priren të konsumojnë këto ushqime.